4 dit me banu në katin e 16. Thot, shetit dhe sot tëni, po para se po bora 12, të hajti një një me lift nga, thot se e mbyllu të lifti, thot e rëna u e një hapit, thot duke u shetit, thot kërë i mërë, i mërë 12 minuta, edhe ata një është principiel, thot, edhe nga kështë mbyllu të lifti, qysh mund gjitha në katin e 16, 16 në katë në shkallë me ju, thot një shak i jori dhe ishën krevej, një shak i jori dhe ati qysh me bojna për bura, thot 20, deri te kati 20, unë ju ka zhej kvarë co leta. Ju ka zhej ka një shakot vodit, dhe të tuj e të nuk e hetuj në heqë. Tha, pe 20 kati, e te të 14, thë tjetëri, unë ju ka zhej dhe të fjallë të menqura, të resunullohit, fjallë djetarme, thë te të kati 14. Edhe i treti dhe unë ju ka zhej dhe diçka që kini mu të rishtu. Edhe nise, ta, kalu i kotin e 20, dhe kati 14. Kur vinë dhe kati 14 vlasni, kjo që ka pas me kalcu pjesën tjetër të ngjitjes e shkallëve për në ngjitjës në katin e 16, thë qka këmi u kalcu dhe të metë ka një ujo. Thë qka? Thë qelë si në dhume se këmë arru dhe të në kërë të rrush të e kjo mos të ndohë njërësi, zorë që më, kur të afronë ofër gjenetit, hajse, falë më, po e bëbëva kijet fjallë, gjithë si la ilaha illallah, nuk e kime veti, që përmë Allah unë Kur'an, vë hëndejnë, unë në qdej, njërë zbeja këmi ka zu dy rrugë, edhe në rruga gjenetit dhe rruga gjenem, e vërtet, kejtë njërës të punohën ma frute gjenetit, në pas konceptet e të veshë, mirë po të dashmit e mi, ka mundësine, o të mila prej 4-6 lejtë, më është me zbrit edhe me marë qecin të është.